E zhytur në ujë Shqipëria kaloi një natë të vështirë, por duket se më e keqja nuk ka mbaruar. Të paktën 315 persona janë evakuar gjatë natës. Komiteti i koordinimit të emergjencave njofton se gjatë ditës së sotme pritet rëndimi i gjendjes veçanarisht në pjesën jugore të vendit, po merren masa për menaxhimin e situatës në basenet e lumeve Vjos, Shkumbin dhe Seman, ku priten edhe prurje të shtuara. Në mëngjes lumi Vjosa ka dalë nga shtrati në tregun e gjysë së gjallë poshtë urës së Mifolit. Në zonjën evakuar disa familje, një qënë pjestar të forcave të armatosura kanë mbritur në fjerë për të ndihmuar banorët e rezikuar. Gjatë natës në fjerë është ndërprerë energjia në njës të tre fshatrat e njësive administrative, levan dhe frakull si pasoj defekteve në izolatorët e shtyllave të tensionit të lartë. Situata prezentojë e rënduar edhe në bashkin e Selenicës si pas të dhenave, mësojët si janë arritur në edhe prurjet e lumit shushic. Aktualisht rezikojët zona e njohur si bishti malit dhe ure e gjormit. Lumi Vjosa në Promet ndërkohë ndodhet afër pikës kritike, por nuk e ka kaluar, ndërkohë edhe në juklindje të vendit ka nisur përmbytjet. Në Pogradec u i ka depërtuar në disa banesa dhe biznese. Probleme edhe me lumin e Vërdovës. Është rritur niveli i prurjeve duke rrezikuar daljen dhe vërshimin e ujit, ndërsa në korç ka probleme në aksin Lozhan Moglic ku rreshtje të dendura kanë sjell bllokim të rrugës si pasojë rëshqitjes së gurve. Të njëjtat probleme edhe në aksin Bilisht Kapshtic. Në Gjirokastër, aksti rrugor kardhi ka që Gjirokastër kalohet me vështirësi pas i ka dalu i në rrug të këpika e virojt, aksi fushkroj lash kalohet me vështirësi. Situatër ënduar dhe në qarkun e Dibrës ku përroj për shkopis ka bërë që një familje të evokohet dhe të strehohet pranë konviktit. Përveç akseve me probleme, shumë zona në Shqipri vazhdojnë të mbeten pa energi elektrike. Ministria e Brendsh më bëndhirje qytetarve të evitojnë le e panevojshme të këmsorve dhe qerkullimin e mjeteve në akset rrugore që para qesin nga përmb pyetjet, kërkohet të shmangen në maksimum udhëtimet në këmp apo me automjete në zonat e prekura apo me rrezik të prekjes nga përmbytjet. Situata e rënduar ka shkaktuar edhe shembjen e urës së drojës në Mamuras, e cila lidh Mamurasin me Thumanën dhe Fushkrujen. Moti i keq ka sjell përmbytje edhe në pistën e aeroportit të Rinasit, çka ka bërë që autoritetet të urdhërojnë pezullimin e fluturimeve për disa orë pas uljes së nivelit të ujit dhe përmirësimit të kushteve klimatike. Autoritetet e aeroportit vendosën rikëthimi normal fluturimeve. Gjatë natës u raportua se dy avion nuk janë lejuar të ulem për shkak të ujtë shumë që kishtë në pistë. Njëra nga kompanit e fluturimit anulloj fluturime dhe saj drejt vendit tonë, nërse dhe tjerët mësojt se i devijuan drejt barit dhe shkupit. Grupet e emergjensave civile i kanë ardhur në ndim një fëmije në ndvjeq të paralizuar i cili kishtë mbetur i blokuar në banes si pasoje për mbytjeve.